Mirëmëngjesi, ju përshëndesim nga kuzhina jonë, mirë se ju gjetëm në shtëpitë tuaja për të filluar së bashku me hapësirën e gatimit. E nisëm këtu nga kuzhina për të marrë pak nga koha e mëngjesit. Po. Çfarë do gatuajmë të parën? Bëm gati edhe biskotë. Një trunk çokollate. Por të trungën e çokollatës unë e kam ndryshuar paksa. Normalisht ne nuk kemi gjithmonë për gjërat që janë stabil, ne do ndryshojmë gjërat. Pra, unë e kam me biskotat e Taganit, sepse janë më të mirat në shije, më të mirat në treg. Janë Tagani, shkurt, janë Tagani. E kam të pakon këtu simpatike. Kujdes se hapa unë që parë, këtë hapur nga njëra. Amar me sanem së madhe që je. Se shoqërova me kafe në dhe këtë hapur. Ka biskota Tagani, gjë që do t'i vendos këtu, diku të 200 gram, i lëm këtu. Po, se le nefësi, nuk s'ka. Edhe... Nuk kanë shumë sheqer, janë të biskotat e sherbetit që... Ta mbledhin së ma, ta mbledhin nga lëngjë. Kjo mbërsojmë. I lë këtu, se më ka dalë mua nami, jo për në një gjëmë. Pra kam biskotat, kam qumshin panda, qumshin panda të ta kemi njomës, gjiz, rikotat, shfar të doni ju. Shkurt, rikota. Rikota, nëse doni rikota, rikotën e keni në konad. Êshtë një rikota aqe mirë, do thoni ju një soj është. Jo, nuk është një soj. Rikota është pak si e kokrizuar. Njomza është ka një shtes të qumshit. Edhe gjiza është tjetër, kemi gjiz me krip dhe gjiz pa krip. Unë këtu kam zjedhur të kem pa krip. Pra, gjiza, njomza, rikota si të doni ju. Pra, po e them në të treja, po i marë të tre bashkësit. Kam qumshin e kondensuar që do të ashtoj direkt këtu. Pra, duke e vendosur për bërësit edhe duke i... Treguar, pa tjetër. Duke i treguar. Kam... Duke konsumuar. Mjaltin. Oh, unë e di që ti e ke qef qumshin e kondensuar, po ja që nuk të harova sepse e përdora vetë, pa për para. Dhe këto unë do t'i përzije mirë, mirë, mirë. Këtu kam kakao dhe bananen. Gjalpin që unë kam vendosur të më tretet. Kaq. Filloj. Dhe fërmoj. Biskotat. Biskotat do t'i kaloj në gjalpë. Kam pa tjetër një letër guzhine. Do mbështilet këtu, e gjithë masa. Po të duam në vendosim fruta, nëse nuk duam nuk vendosim fruta. Si të doni ju? Do t'ale pa fruta sot. Ju keni të ndryshme. Përveç, shalqin nuk më të vendosim dotë. Pjepri po, mund të vendoset. Lule shtrydhe, frutat e pyllit. Pash sa frutat pylli atje, po nuk ta hoqa nga regjini ushqimo. Ska problem. Kemi vidrën dhe boronica. E kemi gocën a ka zëvëndësuar cëllkuqen, do me frutat e pyllit. Janë të sezonit tani. Na, bëri zborë! Janë shumë të shëndetshme. Zborë! Fillojnë tani gjitha boronicat, midrat janë në kulmin e tyre, kështu që i shfrytëzojmë. Ne nuk e kemi mundësin që të mbledhim në malet e... kuksit të tërpojës, ato të fresta të egrat në malet e tyre, po qëfar në ofron tregu, të kultivuarat. Si mjetrat ashtu edhe boronitët. Edhe përshpa në jullin mblet, mblet. Një vit po, ishte fantastik reportajë që realizuam. Pra një vit keni pasur plot fruta pylli. Këtu unë ja ku i kam. E lë të më digjet pak vaj. Do të shtoj pjesën e biskotave. Ja kaqë, s'keni nevoj asë me qese, asë pa qese, këshu si që janë të buta. Nëse duam, faktikisht, nuk kam aqë shumë, edhe a e keni par juve që oreksi vjen duke ngrënë? Ka shë edhe caktu unë. Orek si vjen duke ngrënë. Dhe mua e kam një qikë të surin e madhë, pëndaj edhe vuaj pak me peshën. Kaqë, kaqë, më te për jo se do të bëj një e përzijej. Derisa të përthithen lakështia, si lëngje nuk ka, lakështia. Këtu kam bananën. Të shtypim atë bananën, apo do të gërim? Bananën.
se hap nga anda e kundërt. E, më ja. Do ta mbajmë këtë lëvozhgën, se na duhet për bimët. Siç e bëm trukun e kaluar. Tani, me që e kisha qef, që të bëje shtypjen e bananës, urdhëro, lukë të madhe, lukë të vogël, si të duash ti. Si të duash ti. Filloj dhe sërish e përzijej. Do të shtoj edhe pak gjalp. Deri sa shikoj që fillon e merë këtë ngjyrën e këndshme që të vajë në këtu. Aty do i itet edhe kjo apo do mbështillet me? Këtu, të gjithën. Deri sa të krijoj atë masën edhe të jep përshtypjen sikur ka arra. Pa arra, pa asnjë gjë. Pra shumë të thjeshtë. Me pak produkte. Kakaon. Niki direkt këtu tani. Ja, që të mos ketë copza. Të lumtë. Masa, mua më bëhet. Pra aty, bashk me gjalpin, bashk me bananen, me atë pak lagështir. Gjithë se brum. Pra kemi parë pa proces termik, sot e kemi me proces termik. Aty për të shkrirë gjalpi dhe kur shkrirë a i lëshon dhe atë aromë karakteristike, ndaj dhe kërë shillimi për t'i vendosur në tiganë produktet e tjera, bashkë me gjalpin, me biskotat taganit të thërmuara. Ju mund të zhitni dhe biskotat e qajtë, ne zhjodhëm biskotat e shërbetit, po edhe të qajtë sigurisht që mund të vlejmë për këtë recept. I përzjeni aty bashkë me bananen, me kakaon pluhur dhe... Kemi dhe përzirjen tjetër, në një tas kemi shtuar njomës apo gjizë, kemi qumështin e kondesuar dhe pakës mjaltë në një tas tjetër. Këtu, do të shtoj. Gjithë masën e shtojmë tek një letër pjekjeje dhe shojmë mëtej vështjelljen. Dhe e lë pak sa së është e nëzet. E lë pak sa të nëftohet. Po, aty do t'ishtem edhe pjesën tjetër për gjisën. Pa tjetër. Nëzet, dhe pa tjetë kur është nëzet, mos me ndoni se do reza nga bëndë një punë më të mirë. Bëjnë gjeshjen. Sa është nëzet, punohet mirë. E gojë dorezën. Filloj dhe punoj. Me këtë përzirjen tjetër tani, do të ngjitet akoma më shumë edhe nga qumështi, mjalti po ashtu që ka veti të ngjitëse. Pra, është kjo masa, pra sa do e thatë të jetë pjesa po, që nuk është e thatë, sepse gjalpi bën punën e vetë, por po tëftohet normalisht që shkërmoqet. Shtoj të gjithë të pjesën sipër. Pra, më kryon lakështirën. Me
me kurizin e lugës, apo me një spatullë, ose thjesht me duar. Siç jemi në shtëpi, siç jemi në shtëpi. Ma mbush pak më ujë të lutem? Që të lagësh. Po, lag lugën që mos kemi. Përsërisim dhe njëherë produktet e recetës tonë të ëmbël. Një recetë e shpejtë me përbërës në shtëpi, të gjithë mund t'i kemi, pak gjalp, biskotat, një banane, 300 gram njomës apo gjiz, 15 gram kakao mbushja, 50 gram gjalp, 50 gram mjalt, 50 gram qumësht të kondensuar dhe fruta të thata atë njoma si pas dëshirës dhe mundësis, si që keni ju mundësin. Kjo është receta me dy fronte pune, fillimisht përzjem gjalpin me biskotat, gjalpin e tretur, bananet të shtypur në një tigan, i të razuam mirë e mirë, kushtuam edhe kakaon, ndërsa njomëzën e përzjem me pjesën tjetër, me qumshin e kondestuar, me gjalpin, me mjaltin dhe fruta si pas dëshirës, ku Albana ka zjedhur pse jo për të ekuilibruar edhe shijen e ëmbël, të gjithë masës mbushjes apo edhe pjesës mbështjellëse. Ja, me këtë mollë një shile që ka pak aftësi. Ja, pak aftësi. Ja. E mbulojmë me mollë të grirë, të prera apo të coptuara në bikë të vegjël. Kaq, opa, e largova dhe këtë. Tani do tjetë finalizimi, finalizimi i mbështjeljes. Këtu s'ka nevoj fare që... Sigurisht që pasit të mbështjelet mirë, do të vendoset në frigorifer që të mpikset, të bëhet një masë kompakte, dhe më pas të serviret duke e ndarë në pjesë. Op, shifë si vëllojmë tani e regullojmë në krahun tjetër, sepse është biskota ashte... Mjeshtë do të ketë thërmiza anash, do t'i hedhim ato njanë dhe do të vendosim trungun... Tani, e palos, qarë ngellet në fund fare ngellet. Nuk e dija kemi në një spango këtu. Asë e konë, se do t'a regullojmë këtu. Spango guzhine, a mund t'i lidhim në me spango ansort, apo i mblodhe ashtu? Me jep tani edhe një letër pelikola. Edhe pelikola dhe jemi shumë në regullë. Duke e mbështjell me pelikola, do të jetë më fort e shtrënguar, sepse i duhet për të ngjitur mirë përbërësit me njëra tjetërën, po ashtu me qumshtin e kondensuar dhe me mjaltin që e ka të vetin ngjitse. E gjithë kjo trunk do të vendoset në frigorifer dhe do të konsumohet pasaurësh, një dy orësh, ndoshta e do aty, që të ngjeshen mirë produktet dhe ju të konsumoni diçka të freskët nga frigoriferi dhe pa dyshim tepër të shishme me përbërës shtëpije. Ja, kaq, edhe pa lidhje fare nuk ka problem, sepse nuk më duhet... E vendosim? E vendosim në frigorifer dhe... Do të vendos të ngrirja që të marri sa më shumë freski. Se u lodhëm. Në qovë se ne në lodhë trungu, trungu është gjëja me e thjesht, pra tre përbërës. Kemi biskotat, mos haroni biskotat agani. Nëse ju pasaj keni qumësht e kondensuar, si do që të jetë qumësht, i zhdolloj marke nuk ka problem, kakao si të doni ju, por biskotat duhet jenë agani. Vendosit i gjalpin, i ka urdistin në tigan, shtoni kakao, ka urdisni një ideje sa të përthitit zdo loj lakështire, pa tjetër e vendosi në letrën e guzhinës, nga letrën e guzhinës e lën Niki eftilon e regulon, ose të kju, goca, nona, kushtë dit, marim pasaj, nusja, do të bëjgjën më të mirë. Po nusja do të bëjgjën, po të ves, do të vendosi gjurat e tjera me radhe, me radhe, me radhe, me radhe, dhe të dyja bashkë nusja dhe vjera e konsumojnë të ganin, dhej në palës, kjo është, u ëmbëlsuar në në bisedë.